Në vitin 1859, në Athinë rifilluan lojat olimpike moderne pas rreth 1500 vitesh. Në vitin 1914, Benito Mussolini themelon gazetën Il Popolo d'Italia. Në vitin 2009, Kosova votoi në zgjedhje lokale, zgjedhjet e para që nga koha kur vendi shpalli pavarësinë nga Serbia. Në vitin 1738 lindi astronomi anglez William Herschel. Në vitin 1891 lindi Klaus von Stauffenberg, kreu i komplotit për vrasjen e Adolf Hitlerit. Në vitin 1905 lindi dirigjenti italian Annunzio Paolo Mantovani. Në vitin 1988 lindi reperi dhe producenti amerikan Bobby Ray Simmons. Në vitin 1808 ndërrohet sultani i Mbretërisë Osmane Mustafa i IV. Në vitin 1954 ndërrohet aktori, kompozitori, artisti si dhe regjizori i njohur Lionel Barrymore.